Problemet Savine shtohen në kampin Bardhekuq, si të mos mjaftonin dëmtimet që rëndojnë mbi ekipin në prag të ndeshjes me Partizanin. Trajneri Orges Shehi merr lajmin se në këtë takim duhet të bëj ballet e mungesës të jetërënsishme të mbrojtësit Fidan Aliti. Kosovari, që është aq shumë i përfolur në merkato, ka plotësuar numrin e kartonëve të lejuar dhe përpasoj është i padisponueshëm për takimin e parë të fazës së tretë të kampionatit. Pa Alitin dhe Bruno Lulajin të dëmtuar, Shehi mbetet vetëm një zgjidhje për të ndërtuar prapavijën për krah kapitenit Marko Radas në qendër të mbrojtjes, zotë Luaj me të vetmin lojtar që i ka mbetur defensivës. Kaba Sambu është lojtari që do të plotësoj katërshen e mbrojtjes, por që me futin e tij në lojë do të zihet një vend për një lojtar të huaj. Kjo pritet të krijojë jo pak probleme për trajnerin Shehi, që pjesën tjetër të ekipit e ka të diktuar. Veç mungesës së Alitit, Korçarët duhet të bëjë në këtë takim edhe pa Demten dhe mbi të gjitha pa Devi Bregun, yllin e ekipit, që është mungesa më e rëndësishme në rast të kampionëve në fuqi. Me të tilla mungesa duket se Shehi do ta ketë tepër të vështirë për të ndërtuar formacionin e më të mirëve në një ndeshje kaq delikate. Ndërkaq, në Sulm, situata e Krasniqit është ende për t'u vlerësuar. Lojtari vijon të jetë i dëmtuar, por në klub kanë një shpresë që sulmuesi mund të rikuperohet në kohë dhe të jetë i gatshëm për ndeshjen me Partizanin. Kjo do të lësonte së tepërmi punën e trajnerit. Për momentin ende nuk është asgjë e sigurt, dukshëm që Krasniqi mban pezull dy reparte, pasi një rikuperim i tij liron vendin për një të huaj në formacionin e Skënderbeut.